Më ka thënë mu Noizi, po. Më ka shkrujt Noizi mesazh. E pa ta gasmu i Blerim Destani. A kupton, e pa ta gasmu Blerimin pa arsye. Dhe më shkrujti Noizi, më tha Noizi, sa kam tregu njëherë, po ja u tregoj. O Noizi, nuk po e tregoj për audiencë kështu, po të them. Më shkrujti Noizi, tha ma qif shkockën ma e men shaka me të bë. Në qofë se doni, ja unë nxjerri mesazhin dhe i thash Noizit. Ha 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 ha. Nuk jam me ti seni. Në t'ja unë nxjerr që ta shifni. Do t'ja unë nxjerr që mos më qani më karin. Një minut. Do t'ja unë nxjerr bisedën që i kam thënë Noizit që s'jam me ti seni. A kupton, dhe i kam thënë me vërtet dhe ta them këtu pasha kokën e dy kalamajve. Që ku e ke o Noizo, po ta nxjerr këtë bisedën, po s'po e gjej dot. Po kam për ta nxjerr story në Instagram. Më ka shkrujt Noizi. Unë nuk kam gjë me Noizin, o Noizo. Më fal që po të përmend, po më ngatrojnë këta, po më nxjerrin Besprem, po më nxjerrin Varikar, se është me ai, ja shifsha motrën në pjellë në qoftë se është me ai. Kam për ta nxjerr story në Instagram. Më shkruan Noizi. Më tha Noizi, ma qif shkoskën, tha, ma e men shaka me të bë. I shkrujta, ha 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 ha. E kam parë unë, është e vërtet. Ja, e ke pati. Edhe i shkrujta, ha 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 ha. Nuk jam me ti seni. Se me mrraf mu Noizi, pasha kokën e familjes së Noizi, unë nuk jam as i fort, as gangster, as i kështu. Po bë me mrraf, pasha kokën e familjes, i pinja 4-5 goda në vend sedër njerëzit, të bëj dëm. A kupton? Jo se jam unë i fort ose jam gangster, po të bëj dëm nga budalliku. A kupton? Të bëj dhe dëm me marrë dhe emër, me të thënë troç. Kupton, po nuk kam punë me ty se ti je djalë i mirë, kam respekt për Noizin. Edhe më kanë marrë një ca shok në telefon, kam fut shokun tim të fëmijërisë që më ka rritë, është një nga më gangsterat në Shqipëri, e njohin krejt. Nuk ja përmend dot emrin se s'kam bole t'ja përmend. Rëp me në gjuhë ai, a kupton, ik truni. Rëp shpulla ma fut edhe s'kam ç'a i them. Ma fut shpulla, i them futja knej, ja kthej edhe faqen tjetër, edhe ma fut shpulla. Sepse është shoku im i fëmijërisë që më ka rrit mu. A kupton? Edhe unë nuk ja kthej fjalën kurrë atij. Edhe me e pas gabim ai, unë prap. A kupton? Është një nga më gangsterat në Shqipëri. Ju se besoni kush është, po është një nga gangot. Quhet një nga gangot në Shqipëri dhe më ka rrit mu dhe unë kam qenë një nga gjujsat kryesor. Ju do thoni Kozaku gjujt çfarë ka. Unë kam qenë gjujtësi më i frikshëm që keni pa në herë në horizont ju kara. Nejse, mo, merr ai shokun telefon, jo, nuk pat marrë ai, pat marrë një kartel tjetër. S'ja majta fjalën piva unë kari, gasmova prap Noizin. I thash o Noizet kërkoj 1 milion herë falje, ma bo halal, normal që jam fajtor ndaj Noizit, o Noizo, s'kam gjë me ty, pa blok du fort, dhe faktikisht e du Noizin, jam rrit me muzikat e Noizit dhe kam qenë një nga fansat e Noizit më të zjarrt. Të futën fjalë të reja. Moderatora, ju moderatorat e mi, që keni furt fjalë të reja, ju qifsha ta në rëpt mu më pjell. Moderatora rëp shiva motrat. Zeri këta pidha motre moderatora. Ju qifsha rëpt në ngoj. Moderatora pidha motre. O ju qifsha rëpt me moderatora, me menaxhera, me pidhin e motrës që e një shturë. O moderatora, që keni... Po kush është ky moderator? Kaq pidh motra pa sedër jeni. Jeni thjesht moderatora pidha motre. Juve që më keni ranë në qafë. Ju qifsha motrat. Më shkrujti nipi im. Nipi im është moderatori im, është edhe është i betum nipi im. Me i thënë nipi tim unë, bëhu kamikaz, kamikaz bëhet. Ju qinë fisin pjell. Po nuk bëhet kamikaz para dajës. Se unë kur të vdesi, kam me vdek si kamikaz. Vesh larg qoftë po vdiqa me një aksident si bythqir, varikari. Ja qifsha rëp. Vesh po vdisa me një aksident se pa ju qirë, pa vdek si kamikaz, kur nuk vdesi. Si kamikaz të vdes. Ju qifsha motrat. Ju moderatora që jeni këtu, edhe po tallni karin, ja u qifsha tan fisin goj. Me ik. Me ik moderatora pidha rëpsha. Moderatora rëpshima me dal jashtë, ja u qiva rracën pjell. Nejse mo, ç'isha të thënë? Për punën e këtij metit. Merr Tali në telefon, më thot Tali, o vlla, Ça bëne mirë, mirë. Ja shifsha rëpt rrencit. Ja shifsha motrën rrencit. Më thot ky tali, ça bëne mirë, mirë. O vlla thot, a ke mundësi të ma çosh numrin e Meti Senit? I thash, o vlla, ta çoj numrin e Metit, po, o vlla, ashtu na sha tën shokët, tha, tën shok, ishte drejt ajer, ishte me drejt, vetë ore tali. I thash, o tali, të kam shok edhe ty, o vlla, po e kam shok dhe. O vlla, tha, ma ço numrin se më duhet. Tali, DJ Noisy. Ja çoj numrin, Talit, më vunin sedër, i çoj numrin e Metit. Dele Meti më shan mu, pse i dhash numrin Talit. Tani, vari kari në vlla, ja dhash se më vuni siklet. Nejse mo, ja jap numrin Talit. E merr Noizin telefon Metin. Fale Noizin, por Noizin e kena shtu në ballë, por Noizin e kena shok. Nuk flas unë keq, unë e kam dhënë besën te ca kriminelat më të mëdhenj në Shqipëri, edhe kur nuk e presin besë Noizin, me e ditë se nënë e motër ma vrasin tënë familjen se presin besë Noizin. Nejse mo, më thot mu Tali, ma çon numrin e Meti Senit, këna ne du të folim. I thash, po ta çoj e vlla, i thash, po, pa shkok familjes o Talo, i thash, mos i thu që ta kam dhënë unë. Unë na çon numrin se është urgjente, ja çova. Tali. Tani të thon tjetër është urgjente, o vlla. E merr Noizin telefon Metin, edhe i thot, o Met, o kne, ne pse na shane, o Big Man, o Karder, për ty ja shi motrën, o Big Man. Kush e shan Big Manin, ose kush e thot i fjalë të keqe për Big Manin, ju shifsha tën grate, ju shifsha fisin, e ju shifsha motrat, e ju shifsha qatë keni në shpi më të fortin e fisit, ja u shifsha grune më të fortit fisit. A të keni në njënin fis që e mani si të fort, grun në pjedhja shifsha. Kush fol për Big Manin? A kupton, po keni në një të fort në fis, që e mani si më karderin, thuj atit më të fortit të fisit, grun mu në pjell ta qi. Nejse mo. Merr Talin telefon, më thot mu, o vlla, du më numrin e Meti Senit. Pasha kokën e dy kalamajve në qofë se rrej fjalë. I thash o Talo, aman o vllai, e keni Talin prezent. A kupton, e keni Talin prezent. Pasha kokën e dy çunave që thash aman o Talo, mos më përfshi mu. Uh, më tha mu, jo, or, tha këtë ne ma nis. I nis numrin e Metit, e marrin Metin telefon. Edhe i thojnë, e merr Noizi, e merr Noizi, po Noizi pjellë sa me, e merr Noizi dhe në gjalltuar. Thy kam me dur, thy kam me thy dur, thy kafkët, thy... Ku di gjëmë që i ka thënë, diçka të tillë. Ky kurva tani, nga gangster që është, u kthy në kurvë. I thot Noizi, do Noizi, o, më fale, këllër ne, unë jam fansi jote, karim pjelle. Rëp qështu muhabete që ke thënë, mos ngeli atë, dile më shaj mu se s'ma kari, unë nuk të shaj ty, se unë s'ta shaj nënën edhe familjen tate se kam hëngër buk, nuk jam bythqirë si ty. E kupton se nuk jam djali i paftyrë. Ti ma shaj mu, grun, nënën, fëmin, krejt mi shaj, nuk ka gjë. Unë nuk ti shaj se s'jam kurvë. I thot Noizi, do Noiza, male, më fale, Noizi, po të rrefer Noizi, se është pjesë sa me Noizi. Po kena ne lidhje me krejt bandat kriminale, s'po paska Noizi, po pritër se është Noizi i qifsha rëp. Mos e quni Noizin vari karin, o shoku, se nuk ka Noizi vari karin. Noizit unë i kam thënë më fal, jam dorëzu te Noizi, se Noizi nuk ka vari karin, o pjell none Noizi. ër. Noizi ka dal ball lloj lloj histori shtuar. Noizi ka dal ball para shumë Shia rëp në pjellë, kur, vetëm unë e njoh Noizin, ku ka dal ballë. E di unë shumë mirë çfarë histori e ka Noizi. Noizi është pjellë sama, është. Noizi është pjellë i samës, është kopeler, dibraner, nuk ka vari kaj, në nga Dibra, o shoku. Me qenë dibran, i e dikushi, nuk je vari kari. Më vari është pjellë i samës. Kuptoni i qa Noizi pjellë none. Edhe i kishte thënë Noizi që shtu, rri urdhër, më më rri karin se të më ranë qafë, me drejt vet Noizi, a kupton, me drejt vet. Edhe merr mu Tali, o Talo, më fal o zemra vllajt, po jam të të përmend se po më nxjerrin bythshirë, po më nxjerrin spiun, po më nxjerrin besprem, po më nxjerrin kurv, pa qenë. Edhe po të përmend, më fal, s'të kam përmend kurrë, ti e di shumë mirë që unë s'të përmend. As ty as Noizin, Noizin e kena byrazer. Edhe Merr Talin telefon më thot mu, o vlla, folëm me atë, e marr unë faktikisht, mos t'ju rrej. E marr unë, o Talo, ha marr, ç'a folet me të? Thot mu, e morëm telefonin, na ka kërku falje. As pisame se tu e bë bejen me avion privat. Çe ku është Meti? Tu më sha ala. Më shaj o Met, s'ka gjë, unë nuk të shaj kurrë ty. Me më shajt fëmin, me më shajt grun, me më shajt nënën, motrën, unë nuk të shaj ty. Sepse nuk jam i paftyrë, se kam marrë bukë shpitat. Po faj s'të kam. Jo jap numrin, unë ja kam dhënë numrin aty në Metiseni, po ta tregoj privat. Merr Noizi. Jo, nuk mori Noizi, më fal. Merr Tali. Më thot mua vëlla, kena fol me të, thot, ka kërku falje, thot. Me rëp shtëpi. Dhe mos i ka kërku falje, por thot ka kërku falje ai thot. Por tha ka kërku falje tha. I thash unë, okej, okay, po ka kërku falje. A nuk shamo, i thash. Jo, jo, tha, nuk shamo, tha. Okej, okay, nuk shamo, nuk shamo.